të gjithë së bashku, me mikun, me shokun, me komshion, me familjarin, të bëhemi të gjithë bashkë dhe me datë 25 prill duhet të votojmë numrin 12, Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. Alternativa e vetme për të vazhduar punën e nisur është Partia Socialiste dhe Kryeministri Edi Rama. Do t'ju kërkoja që gjithë së bashku të votojmë numrin 12, Partinë Socialiste, që të vazhdojmë të gjithë reformat e nisura dhe të kemi një Shqipëri shumë më të mirë se kjo që kemi pasur sot. Ju faleminderit. Kemi ndërtuar në 2017 në shkollën Arapaj Muslim Hidaj dhe do vazhdojmë me investime tona të ndërhyjmë në çdo rrugë, në çdo lagje për të realizuar dhe për të përmirësuar infrastrukturën tuaj. Vetëm këtë vit, në këtë njësi administrative, janë futur në buxhetin tonë dhe paralizohen aktualisht në terren 600 milion lek. Dhe kjo shkojnë e gjitha në rrugë, në infrastrukturë publike, për t'ju dhënë akses më të mirë dhe për t'ju ardhur sa më ndihmë komunitetit që jeton në këtë njësi administrative.